Selamu alaikum të dashur miq të rretërisë. Mirë se takohemi sërish me emisionin tonë dhe tuaj në rruga e ndriçuar me hoxhin e nderuar profesor doktor Shefqet Krasniqi. Emisionin Rruga e ndriçuar me hoxhin tonë përveç në ekranin e televizionit mund ta ndiqni edhe në faqen e Facebookut, po ashtu edhe në YouTube, në këto platforma personale të hoxhës profesor doktor Shefqet Krasniqi. Të dashur miq, dhe ju mund të jeni pjesë emisionit tonë duke na telefonuar në numrat të cilat ju kanë shfaqur ju, të cilat na përcjellin mes ekranit 046 22 0022. Mund të parashtroni pyetjet e juaja e që hoxhën e kemi në dispozicion që të ju përgjigjet. Hoxhë nderuam, selam aleikum dhe mirë se erdhët. Aleikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Derisa të pranojmë telefonatën e parë, atë filloj me pyetjet të cilat na kanë arritur në redaksi. Bismillah. Një prej pyetjeve është a lejohet me punu në fabrikën e duhanit? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Falenderojmë Allahun e madhruar, salavat dhe selam pejgamberit të bekuar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre muslimanë dhe muslimanëve të cilët kanë ndjekur, ndjekin dhe do të ndjekin rrugën atij burrit të madh derisa të kësaj dite dhe ata të cilët vinë pas nesh deri në kiamet. Pastaj robi duhet të ketë parasysh se nga po e fiton dinarin. Me fjalën e popullit ku pe me ridaren, se pe me ridaren e vetë. Me qka po shqehet vetë, dhe me qka po shqen e vlatë e vetë. Nuk e ka krijuar Allahu njeriun të veproj çfarë të do, por i ka vërë rregulla. Sikurse që i madhi Zot nuk e ka krijuar njeriun të adhuroj këdo dhe si të do, por i ka vërë rregulla që quajmë ne namazë, adhurimet, ibadetet, edhe të ushqimet, shitblerje, për që legjitimuar ato halalat, haramet, dispozitat të ndryshme, për t'ja rregulluar robit jetën e tina, për t'ja vërë në rrugë të shëndosh, në kornizat caktuara, raportet e tij me njerëz, transaksionet, të ushqyrit, biznisin, shitblerjen, kontratat të ndryshme, dhe kështu me radhë. Andaj robi do të ketë parasysh se çka po han, çka po pin, sepse do të përgjigjet për ta. Kur është fjala tek puna që është idare, ndoshta mjafton me cek vetëm një hadith se këshill për veten dhe për të tjerë, po edhe për dëgjuesin apo pyetsin. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë la tazula qadama abdin yawm al-qiyamati hatta yusala arba. Nuk do ta lëviz robi asnjë kam, asnjë hap ditën e kiametit pa pyet për 4 gjëra. Për rinin e tina, për jetën e tina. Ku hargjoj jetën? Ku hargjoj rinin? Se pjesë e rëndësishme e jetës, për jetën e tina sepse është këtë jetë e tij. Për dijen e tina. Ma dha mi lebi, që ka bëni me atë dije që ja dha Zoti. O an malihi, e fundit e 4, dhe për pasurinë e tina, min ejne akhadhahu, o fima anfaqahu. Dhe pasurinë e tina, ku e morri dhe si e shpenzoj. Si e fitoj, si e shpenzoj. Kemë pyet ditë kiametit. Andaj, robi do të më kthyer dinarin, nëse vën punë dikon çka po punon, nëse ka biznes, çfarë biznesi po bën, çka po shet, çka po blen, apo shet halal, haram, apo mashtron, apo mashtron. Njerëzit nga mungesa e devotshmërisë e tyre takvallokut. S'po them nga mungesa e njohurive sepse nuk është problem me ditë, nuk ka ne far,
Shme thane farë filozofie me ditë që dallaverë është haram me shit njerëzve ushqim falset, ma mashtrimit ato i din muslimani dhe muslimani, por dëvëqmëri nuk ka, takvalluk. Harën që këmë dalë para Zotit nesër. Pra, robit cili ka takvalluk, dëvëqmëri, këqyre ka për e merë. Qysh për e fitan dhe ku për e shpensan. Dhe kjo ku për shpensan është tepër me rëndësi, nga se nuk ke të drejtë në pasërin tanë me bë që ka dush me te. E përmenet dëhanin. A ka të drejtë robi me parane vetë me bletë dëhan? Nuk ka të drejtë. Nuk ka të drejtë. Sepse kemi pyet ku është shpenzoj pasurinë ti? Të mbyllën rrugët e hajrit dhe pe qenë rrugë të sherrit, pe qenë haram, pe qenë dëm, po blen dëhan me para tua, me shkatru shëndetin tënë me para tua. Nuk je të drejtë me shkatru shëndetin tënë sepse është i Zotë të ka dhënë Zoti ty, Allahu të ka dhënë, nuk je të drejtë, nuk është pronë e jotja. Nuk je të drejtë me bo me pasuni që ka të dush, sepse sahin ki në dispozicion, por Allahu të ka dhënë dhe kemë llogarit ka me të vetë për te. Andaj robi do të ketë kujdes ku po punon. Unë nuk them se puna në fabrika, ishte në fabrikë të duhanit, është sikur se në fabrikë të alkoholit, apo më përndru me kupro të alkoholit, zote me se Allah është dallim është shumë i madhë. Por, duhan është haram i poshtër. Kuptim i poshtër, shkatërros, virus. Virus i trupit, e i gjepit. Mjafton. Andaj robi duhet të largohet sanat të dëmshme. Fetarisht, dëhanin me shit nuk lejohet, me ble nuk lejohet, me konsum nuk lejohet, me shpërnda nuk lejohet. Sepse ata që se lejon, që se bën të për vete, që kanë zëranë të vetës ndaluar, që shep të tjerve? Përsëris nuk është rangët alkoholit. Natyrisht. Por bele vallaha nuk është edhe rangut pijeve freskuse ose ushqimeve pijeve të tjera langjeve. Ja, Maria. Musliman e jo musliman. Madje ma shumë jo musliman këtë fund sa musliman janë unanim se dëhani është kulmi të keqes. Jo që s'ka ma kesë, droga është hele me randë, por është shkatërrues e shoqërisë. E çfarë do në argument më të madh për me qenë diçka haram. Andaj nëse ka punë tjetër, mos punoj dëhan. Sigur se bujku, haram e ka me mjell dëhanin. Bujqit, një pjesë e Kosovës lindore, në disa kohra, para luftës tonë, kanë bjell në arat e veta dëhan. Nuk e din troje tjera të Kosovës, dhe të Shqipërisë në përgjithësi. Kanë parë edhe në kraj, dëhan të mjellur. Mjellja, kultivimi dëhanit është haram. Pak më i butë se sa kultivimi drogës. Është haram. Nuk bën robi me fitu rrezikun të mjell arat dëhan. Pasha Allah nuk bën. Nuk bën. Sepse me përhap fesat, me përhap smundje, me shkatërën miletin, e futesh në ajetin kuranor, wala ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan, mos i ndihmoni njëri tjetrit në gjërat që bëhen gjunahe, mëkate dhe në armiqësi. Mos i ndihmoni njëri tjetrit, mos i ndihmoni sanat këqija, për hapjen e smundjeve, në prishjen e mushkrive, harxhimin e lekut, e të tjere, e që damet të dëhanit janë të njohura. Kjo dikujnë i duket ekstrem pak e randë, por kjo është e vërtet, kjo ekstrem të musliman mund thuhet, por nuk thuhet në për Evropë ekstrem. Shka në Evropë pje dëhanin, hajtë. Shka në për aeroport e pje dëhanin, hajtë. Kërë në pa në erin vijen, në dëhan ka pi një farë, si këtës i pulave, këtës 2 me 2, ka po shëmër është, ka thënë këtesat e pulave, ne thëshmë ka qak i pulave 2 me 2, veç është ka në gjam, natërështë, të ne mërinë me drasën ka tënë, ta që janë këta njerëz,
Që ka këtë që mbledh të ka 3-4-5 puf. Pas më karaplu mu heq. Dikur të shetina për aeroport, të kujtu. Thash pa kam dohen gjitë. Imaginati i kanë izoluar në një vend të ngushtë. Që i bje kja? Andaj më së gjasë ma shumë, mu nuk më pëlqen as pak me punua në për fabrike që prodhohet duhani. Nëse ka dhe prodhime tjera që janë halal dhe që është tjetër, dërsa nëse veç fabrike duhanit, qef nuk kam e pa në musliman të punu aty. Sigur se s'kam qef e pranare me shi duhana me prodhu duhan vetë. A dhe të më ndru prodhimin në prodhu diçka tjetër që halal e jo haram. A dhe ndru, femderit, pranojmë telefonatën. Alo, selamu alaikum. Aleikum selam, përshëndes hoxhën, edhe deshta më thonë, Allah ishtë për blejt, se s'ka mund me marë lidhjen më herët, për ta në muajin e Ramazanit që ka kontribu. A i gjithë më kontribon, po për muajt Ramazanit në ka knaqë. E kam një pyetje, në realitet 2 pyetje i kam. E kam një shoqe, e ka një djalë, i kam thënë është në autizëm, po kohën e fundit, i ka do simptome nuk e di shumë agresive, tepër. Edhe kjo shoqja po dyshan, a ka shanca po pyet, magjia ose sihri që është bo për shoqën teme me ndiku të fëmija. Kjo është një pyetje edhe një nëmpyetje tjetër, edhe që ashtu kur pika të nervozat, a i më tutet pak mua ideali, edhe në gjithë mundi qyshe marrë pak me agresivitet, po masanina, ta mos do të falëm, se adjo është pak, shumë e thënë, me probleme, me autizëm, me potuta më spojnë gjuna, se edi ka njëherë kur më shef frigohet shumë. Edi edhe a kam gjuna une, që to që ndoshta në herë i bërtas, mi më shujove të mi vërtit, sa që edi për mu nalë, mos me godit nonën e vetë. Edhe një pyetje tjetër, e kam një hoqë, do me thonë, gjatë Ramazanit, une zakon i fali 5 vakte namaz, mundona, kam donë sadaka dhe para Ramazanit, gjithë, sa herë që më të pronë, jo që më të pronë diçka, po mundona me dhanë, po gjatë Ramazanit e kam një hoqë që ka thonë 10 ditën e fundit, është mirë për shemë me dhanë çdo natë, ka diçka, veç atyve namaznate, Kurani, këto gjona tjera, po edhe jam akuzu pa kripa mjarëve, se më kanë thënë, në që të 10 ditë e fundit, ti po ki qef mi arrit krejt, po nuk është dhe me ke feja vetëm që të 10 ditë e fundit. Po në për shemë edhe jashtë Ramazanit e praktikoj feje, në s'po di që nuk e thënë, pali namazin, shumë hikë. Që të si të mundet hoxha mu përgjithin që të pytje. Faleminderit, Allah shpëleft për pyetjet. Faleminderit. Tash e merret përgjigjen për hoxhës. A fillojmë hoxhën nga e para? Nga e fundit. Ka për qëllim, bismillahirrahmanirrahim, ka për qëllim motra për kushtimin më të madh gjatë 10 netëve të fundit muajit Ramazan. Dhe me dhanë sadak për pasadhërimi i ibadeteve tjera. E pastaj është qortu nga dikush për antarët familjes se nuk është feja vetëm 10 ditë Ramazanit. Është e vërtetë që nuk është feja vetëm 10 netët e fundit Ramazanit, ama është e vërtetë se çdo natë të fundit Ramazanit në veçanti, po marrë mirë dhe çdo natë jetës tane, do të më shfrytëzoj si me qenë natë e fundit. Kena ik neve. Kena na ik shumicës absolute tonë të neve. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë hadith vërtet, sallu salate muwaddin. Salli salate muwaddin. Falë namazin lam të mers. Namazin e ati sikur të ishte lam të mers. Çaj bie? Se me që namazi fundit. Me thonë, është namazi fundit. Çdo namaz do ta bëj robi mend se është i fundit. Çdo natë do të më bëj mend robi se është i fundit. Çdo Ramazan do më bëj mend se është i fundit. Ku e dim në çaba Allah dhe vitin e ardhshëm. Pastaj njeriu me një çast, me një moment, me një natë mund të fitoj të i madhi Allah të shënohet për të amnestuar nga zemri i xhehenamit. Për atyne që Allahu është razi me ta, ja ka pranuar amelet e tina, ka shënuar atje për robëve vlijave ti të sinqertë të devotshëm. La ilaha illallah, kë nuk e din ka poshtë në tokë. Andaj për hileve të shejtanit, që ka përdorë dhe vazhdon të përdorë,
është me thonë, ka dalë më sigur, që më rëthesh, ka vakt, ato këton, jo është Ramazani, ja ndeja, këndeja, ja mërë, ja. Ta pëtute që shumë pa adhurim Zotin e vëdëm në nala. Po tjetë në i rëbë, që shkemi ledzuar, për gjeneratat e vjetra të ulemave të selefve, për pejgambere, për popujt e mëhershëm, disa evlijat të Allahut të pejgamber të mëhershëm, të cilët së kanë tërë let kur prej vajt, se mërë Abdul Azizi. Amr ibn al-Khattabi, ata që kanë përshkuri, kanë pas 2 vijat zeza, kështu, vada në fytyrë. Pse va? Për letëve të shumë që ka derë. Ebu Bekri nuk ka mujt as një namaz me imam me që delë në skajt. Kërë dalë imam, as një. E ka njësa jetin, kaj. Nësë është ajeti për gjenet, kaj. Nësë është ajeti për gjehnem, kaj. Nëse vetë ajeti për madhështina, Allahut Azza wa Jall mediton, kaj. Dere sa bijave tashja, thëtë Rasulullah, ja Rasulullah, e ismuar, i shtrit, pak dit për avdekjes, ja Rasulullah, a bën me në ruë Ebu Bekrin me qitë dikan se këj myti muslimant, këj veç ka namaz. Amr bin Abdul Aziz, mret i muslimanve, dhe gruja ti Fatimia, thëtë, kur njetën tonë, prej qatë natë që është bo këj mret, na ditë bardhë, natë bardhë nuk kena kalu. Ska metë natë të madhe të zëtë pa ardha i Koran shtrat të ullë, e ka bë dhikrin, e kaj, të e këllisën me kajt me ta? E kaj të dytë, e kaj. Pse po kanë? Sepse emanet është shumë i madhë. Që e thëmë Zotin ditën e kiametit. Dhe tha, tërë, sa që kanë thonë një për alternativa, sepse ka disa verzioni që ka vdek ai, me forta që kanë helmuar. Por është një verzion tjetër, se ka vdek prej vajt madhë. Ka pelësit, milqia ka vdek. La ilaha illallah. Ulemat selevetia. Qa si njerëz, në mune me thonë, burë, Allah është maj mëshirë shumë, se sa tim me kajt 24 ore, sa tim për këtu dion krejtë, që pak për në, që gjallë në, që kesh ka një herë, së pejgamber të Allah kanë kesh ka një herë, që ta, dërsa qiftin teme, qiftin tënë. Edhe për të që për të projna, ju e ty, për mëse tëtë, pasha zëvët i mëse tëtë, që si më ka të projna as me namaz, as me agjerim, as me sadaka, as me Koran, as me dhikr, as mirët në atë mirët, mas në falë ti madhë dhe Allah ditën e kiametit. Të mirët në atë mirët, e të mirët në atë mirët. Në rrashme në me bo vetës, dhe njëni tjetërit, për realitetë është atë që e dhe një madhë dhe zëtë. Andaj nuk dhe të me thotë dikujnë e të prove. Nuk dhe të me thotë dikujnë e të prove. Sepse e kem dikën e sëtë që jabë këtë pasionin edhe lem grunë e thmin i len keq. Unë e njërë kam të akun jetën tem të tilë. Dhe ka qenë Arab. Dhe më ka thonë mu, i pasën, isha me disa shqiptarë. Tha, kom qefi moj talebet shumë. Minimu talebeve, që shkollohe. Nëse njëhet dikend, veç kalëzëm që është me grue sene, kom qefi me pagush konviktin, banesën, në i pështeteve arabe, ju në Saudite one. Të në s'ka pas nevoj, sepse na pas kushtet më të mira. I lakmovën herë. Po tani në fund të diçka tha, a bën thëmë ta thonë diçka ha, unë e thanë shpetem frigorifer nuk kam. Qysh? Pasha Allah, tha frigorifer shpetem nuk kam. Unë e thëmë grutem pa frigorifer jena. Ata lebeve tha, për të kam qep me një mu. Hajtë, qyshe për tha këtë farë silti, për tha kam atash muz, ama fëtfon këtë farë meseli. Pra qashtu së përdu, qashtu ju. Jo kime bli frigoriferin në grustane, shpitane, kime plësu kushtet shpistane, le të të në luks ata shpia jote, familja jote, sepse ju ka që Allahu, le të në luks.
Vetëm se mos i harro edhe të tjerë një pjesë pasionisë tane. Për të madhe Allah sa ly për neve, një të rëzëqat, një kafshat. Një kafshat. Të kushtën zemër më shumë jep, për mëse e pasionin krejt. Pra ta i bekuar ka ndalu, a.s. kërë Sadëve në Bekasi, ka thonë një Resulullah një mësmun, në Mekë, ka mund që për desë, ka një Resulullah një mësmun, nuk, po më duke që du me dekë, a i së dekë, se pejgamberi i ka fry, ka thonë në zëtë, nëse ka jetë qo, i ka shtu të ka fry o qo. Ka thonë një Resulullah, unë kam pasioni shumë, dhe s'kam djemë, një qikë dy, a të epe këtë sada, këtë epe, që këtë dushte? Tha, jo. Tha, në të tretën, vën me lanë testament, e thëllëth o këthirë, dhe ma dje dhe ajo shumë. Pastaj tha, me lanë e vlatë të tu me pasuri, të pasën, është më mirë të zoti, dhe sa me lanë fëkara, e me dalë ata me shtridorën, mëse pas që me hane me pi. E te ke dhamë për fisë e bilillah, fe vladve tu. Dhe ka thane Bekur s.a.s. ka fshata e me e mirë, sadaka e me e mirë është të gryja ju të spari, grustane, mive tu. Andaj në nuk jem të lypë ne në diçka që ka, se si jem ka e bojme atë farë. Por mi thonë motërës se vlatës se ti, pse përën ta natën, edhe dhe të mëramën të Ramazanit, për edhe Zotin, për të bëhet shumë, kjo është të randë. Po është bërën nga ignoranca mëzdia. Nuk e njofe njerëzit natyren e dinit Allah. E zxatëm. Hajde bismillah. Pyetën e parë, pak si shpejt nëse band lutëm. Marëm telefonatën, ndërkohë. Faleminderit. Selamu alaikum. Aleikum selam. Keni pyetje? E kam një pyetje për Hoxhën. Po? Deshta me pyet Hoxhën se ju në fakt të tregoj pak kështu shkurt. Për me dal para djalit miqës edhe para djalit dajës pa shami. A është e lejume? A se din t'ja? Se... E din a se din? Po, që kjo është pyetja? Për t'ja e din a se din? Si, une në ta kum lexu, në asnjë medheb nuk lejohet. Ama dikush po thot që po, dikush jo, e nëse është që afrohet për po, apet për djalit miqës e kisha pranu, nashta se i na rrit shumë afër, apeten me një shtëpi e sana, ama s'po di apet, kisha dash një pyetje më konkrete. Faleminderit. Keni pyetje tjetër, lutëm? Jo. Allah është vleftë. A e kuptoj? Po e ka kuptuar Hoxha. Pritet tash përgjigjen. Faleminderit. Okej, me najt pa shumë. Po e qartë, të muslimane. A shkojmë të pyetja këtij se më të shka më herët? Po, ishte djali me autizëm. Sot a ka me autizëm, i bërtet ke motra ka pak, që qatë smutve që ka jenë smut, njerëzit, se fëmijave gjele, se fëmijave ka pak të bërti dikush. Smutit. Veçanti ati me smundi mentale. Dhe smutit në tërë fiziko që rana në bërtit, e thëta pak kam në smutit më bërtit haleve, mësë më bërtit e vla. Të më nëshmon këshëllu, po mësë më bërtit. E smutit mental, ka nërë me bërtit, në ka dert, sepse është interes tina. është interes tina, i këthejet ati. Nuk ka interes yti me bërtit, po interes tina. Mënyrë që mësë me qenë arrogantaj, mësë me qenë i vrajsh, mësë me qenë i dhënë shumë, sepse dhe me qenë i dhënë shumë i nga rati, zdin, bënë dhunë, e ta shkët i bërtet dikush e tutet, edhe nalë dhunën. A ka mundësi me kaluë, me ndiku magjia e nanës të këvladi, Allahu në arrujt, ja Rabbi, Allahu në arrujt, për magjis e pasojat sajna. Për këtë, ma mirë konsultane ata që mirën me magji. Po. Kemo të rapyte, djetër kemo të rapyte, ke din, kemo të radhe din muslimant, elhamdulillah, sëtë muslimant, ledzojnë, elhamdulillah, dëgjojnë, e din. Djali adës e djali dajes, nuk e të drejtë më dalë pa shami, para tina, djetë e mesele të muslimantë. E ta kuptojnë, sa s'kuptojnë, dohet me kuptu njerëzit, sepse mës dalja pa shami, mës folja për dorë, mës për qafime, nuk është element i bojkotimi, to ju njerëz. A mën është me dash dikën për ka për qafe, për e zetë, zote, veç pytja, a mën e dënë dikën për ka për qafe? A?
Pra, unë për ata bijave të mija, këshirinjave të mija, kur bojnë tërë më ka përqafe, nale që aty, nale që aty. Nale i motër! Po dojnë a hoqë. Po të ki mundësi më dashtë mu, ku je që aty. Dhe unë ka mundësi me dashtë ty, pështu, të du, pashallahin, i du bijat të mija, i du bijat të mija, që i du. Pra, a ka mundësi me dashtë pa të përqafu? Pa, ngërek në thera, me të ngërek. Po, atëherë pra, nuk ka bërkush me të adha dorën, kurse na ju njerëz. Po ashtu të shamia, pësa kush për me dash ty, o në me të hek shamia të regu, nuk ka bërë kush kështur dhe Zotit. Dërsa dashëria është element që na rritë bashkë, elhamdulillah për Zotit, këna lujtë bashkë, këna hongër bashkë, elhamdulillah, duhum për hatër Zotit, këna me dash sa t'jem gjallë, inshallah, nuk ka me dash për vlazimve të mi për nga dashëria, por vla ka tjera senet të trashigane, nuk e trashigane, kidrë me dalë paratis, jenë dhe senet e cilat jenë të kofi. Këta njete për restrikcion pesh këta kofi, amma me gjithate do të në pas parasysh. Dërsa për në pas mahabete, me vizitu djallë e midje, se me rëtë të djallë e midje, me vizitu qikën e midje, se kurse të motrave të bijat, me shku me marrë të panë, me shku me najte e tjë. Këtu gjithë kanë bojë dhe i bojë, nuk ka dertë, se pëngan. Andaj njerëzit nuk do të, veç, ke shamin nuk pa më dënë. Soflet për dorës, mazës, pra më të rije ke punë, respektohe privatësinë e tjetërit, respekto mendimin e tjetërit, respekto kulturën e tjetërit. Ktheje ty, mvishesh me një petk trit kulturës, që kura respektat diken që s'let për dore, në fakt je të regu i kulturun. Apo? Ose, ku nuk e shtrin kamën mi kam para dikuj tjetër, ti je të regu i kulturun. Sepse din që aje ka të lësëm. Ti e jënvesh me një petk të rritë kulturës. Andaj kjo nuk është në nëqmim, është kulturë. Pranim telefonatën. Po. Alo, salam aleikum. Kemi telefonat? Alo, salam aleikum. Aleikum, salam, rahmatullah. Zoti ju rujte, Zoti ju shpërbleft. Amin dhe juve. Gjithë, vë Zot. Keni, E kam një pyetje për babën Hoxh. hajde urna. Çka i thuj këti muhabeti, punon ki pare me të mitme, në fund mujt hu parja, nuk e di ku të shkon parja. Hu parja. Hargjohet. Hargjohet parja, Po, vla, po. as vetë se di ku hargjohet. Po ty, bë, po. Keni pyetje tjetër për hoxhën? Hiç kur gjo, vetë Allah e nderoft. Zoti e rujt, Amin. edhe pe pres një përgjigje, shka i thu këti muhabetit. Hajde, Edhe salam ti aleikum. Zotit rujt, falënderit, edhe ti Zotit rujt. Ka me thonë ti muhabeti, kjo është bereqeti, humbja bereqetit në pasuri, humbja bereqetit në rrezk. Dhe kjo është për shajeve të kiametit. Njerëzit këtë element, këtë detaj të quaj kështu, e injorojnë. Njerëzit bojnë turr, vrap, me të bu shumë pasuni. Po edhe lutje kur bojnë, o, Zot ana shumë pasuni. A më nuk e tërë më në thonë, o, Zot ana bereqet pasuni. Ose, o, Zot ama e nuk se të mirë. Nuk thëtë, o, Zot shton bereqet që ata që mepë. Sepse në pak, nëse shton Zoti bereqet, ka ndëru shumë. Ja ke pa hajrin shumë. Edhe shumë kur ka dhe s'ka bereqet, shkaj, du të pëjdore. Mytë është të qyrë në gjatë majtë, ty bendin, qa bu me të kërë. Që shpëdhët këndëruari, qa shto sa të shumica absolute jo një asat. Të imaginat në Kosovën tonë, sa di marrën 600, 700, 500 për pjetë rrugat. Apo në ashtë ka 400, po, a që shto? Apo, i kanë. A ka njerit sa në kohet? Zërë me gjithë dikendë. Njëtër në kjesë kanë zërë. Kër parë ma shumë s'kanë pasë, por kur ma letë pares për dore dalë si ka. Bereqet nuk ka. Bereqet nuk ka. Andaj dhe të me lutë, o Zot, a më rëzk, ama bereqet shtëm në rëzk. Jara, bereqet në rëzk. A më vlad, shtëm bereqet në ta. Bereqet. Në atë që të Allah bereqet, atë veç hajrë ka, hajrë. La ilaha illallah. Dhe njerëzit e vrejnë praktik, bre, vrejnë njerëzit, kanë nërë me pak sene, bre, me pak kanë nërë dikush, ka para në thespare, në qiplira me të kaluaren,
Nuk din që ka bo me to. Nanën tjetër e ka pas një shumë të vogël parave, tërgojnë shumë raste shumë. Me që ata, e ka blen një tokë dikon. E që e tokë o bo sebeb. O bo milioner për kësaj toke, me një truh para, për dire sa shumë tjetër që ka pas absolute tjetërën, e ka hamon ata në kiton, thë ta zvezdi këm ka metë, që ke shka në bereqeqme? Që se të hajri pja shahon në pleshni, e djemë të mi, e reja të mi, e nipat të mi. Bereqeti. Apo? Kështë që do të më fokusu në bereqet, me thonë, o Allah, anë rëzk të halalit dhe në ashtë në bereqetën ta. Humbje bereqetit për sërës është për shenjave të kiametit, ku mileti njerëzit kanë pasuni, ama humbë bereqetit të. Shkojmë një pauzë dhe rikthehemi përsëri. Të dashur miq, shkojmë një pauzë të shkurtër dhe rikthehemi sërish me emisionin Rruga e Ndriçuar. Selamu alaikum të dashur miq të RTI-s. Mirë se takojmë pas pauzës me emisionin Rruga e Ndriçuar me hoxhin e nderuar profesor doktor Shevket Krasniqi. Të dashur miq, emisioni Rruga e Ndriçuar mund të ndjeqni përveç ekranit të RTI-s, ashtu edhe në Facebook dhe YouTube personalet të hoxhës profesor doktor Shevket Krasniqi. Dhe ju miq të nderuar mund të jeni pjesë duke i inkuadruar në mes numrave kontaktues 046 2200 22. Hoxhë nderuar, më njëherë kemi një telefonat pas pauzë. Alo, selam aleikum. Aleikum selam. Keni pyetje për hoxhën? Po, kam një pyetje hoxhën. Unani. Jam me nikab. Kur po shkoj në xhami, motrat muslimane po bëjnë presion, kjo është e tepër që e kenë gjithë. Unë sa e di, sot është koha e fitneve dhe kemi obligim për me në gjithë. Faleminderit shumë, selamu aleikum. Aleikum selam. Ku jeton kja? Shkallëzaj. O ti Allah në gjenet që të i motër. Ku e fitne, oj, motra jam, ku e fitne. Ne respektojna mendimin e motrës, e që është mendime me Mahmedit. Allah e pas më shiruar. Dhe grupi të madhë absolut të muhaddithinëve, idhtarët hadithit, hadith e lëgve, që thuaj që dush, ulemaut hadithit. Ndërsa mendimet e fikut fukahave, të tri medhhebet, dhe shumica absolut ulemave mendojnë se ftyra nuk është avret. Duke bazuar në hadithin, në ajetin, komentin e të koranor, o la yubdini min zinatihinna illa ma dhahara minha, dhe mos të shfaqen nga stalit e tyre pas asaj që duket. Në koment të ajeti, të tafsirit Taberiu të tjerë, gjenë nga Ibn Abbas, Aisha dhe të tjerë, selef, se thonë përpas asaj që ka duket, përpas fytyrës, plakëve të duarve. Pastaj hadithi i Esmes, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thotë Esmes, ja Esma, motra Aishës. Ai ka qenë vogël, ka hyrë ka dalë tek pejgamberi në tanant, e vogël. Tanë kur rrit, pejgamberi ka ja Esma, tash e rrit. Tash e rrit. Në bërë më të duk, illa hadha wa hadha, për pas kësaj dhe për pas këtyne. Këtë hadith e mërë për bazë edhe Albani, Allah pas më shiruar, hoxha ju një njohur, edhe shkron librin e tina të njohur, hijab al-mar'at al-muslime, hijab i femrës muslimane. Këtë hadith e mërë për bazë, edhe argumente tjera, dhe e sjellën në përfundim se mbulesa e fytyrës nuk është vajxhib. Edhe unë kom pa dhe gruan e shejkhit në Medinë. Allah e pas më shëruar të dhe atë, ka qenë pa nikab, gruaja Albanit. Për diresa gruaja Abdul Kadrit ka qenë më ndryshe, ka pas deri këtu e syti dëkshen. Hanefit, kanë thënë edhe kur tha për fitne, Hanefit e kanë një mendim pak më specifik. Thonë, nëse femra që tha se të ku e fitne, shto ma kujtaj, nëse femra është e bukur,
edhe ka frikë që bën fitne, dhe bukra zakonisht bën fitne, i obligohet në vendosja e nikabit. Dërsa nëse nuk është e bukur, apo është plagësi, nana tona nuk prish punë mos me mnue nikabin. Tani motër, puna e fitnes, sa hi është amen i madhë fitnja, përfshin shumë sene, por në kohët sodit, fitne ka femna sa të dush, kuptim sa të dush, rrëtë sa të dush, të cilat dalin për me bo fitne, të cilat dalin qëllimisht me bo fitne. Ne mund të themi zezët bardh me gojë sa të dush, të bardh dhe zezë, dhe mund të mbyllim shtur se mbyllë sytë nuk nalu jem anër. Po ti nuk je anër. Motra tona, të cilat dalin shkojnë për puna, në për shkolla, në për tregjet e tjerë, lyhen, ngjyhen, zbukurohen, qelin zhënë ka pak gjoksa, të ngushtojnë tesha, të qenë përpjet festana, të veshen ngusht me nxit që veshin tesha. Çka i bie ajo? Terminologjinë fetare po flas, unë po flas nga këndi fetar, çka i bie poshtë në Allah, çka i bie kjo? Çka i bie kjo? E mos flas për ato që dalin ekstrem tani, për ato mos fal më heq. Çka i bën kjo i motër? Fitne. Kjo i bën me dalë me bo fitne. Fitne bën me provoku në këtë rast. Fitne. Andaj nuk ka me fitnja të motra tona që janë të mbuluara. Sepse ka të tjera, sa të dush që dalin për fitne dhe bëjnë fitne. Megjithatë ne respektojmë mendimin e motrës, edhe gjithë kujna. E tash, se njerëzit mendojnë që është ke punë ekstreme, sen ty bën atë mendim se ajo e ke njerëzve. Po dhe unë e respektoj, fort e respektoj, a mu nuk e praktikoj. Mu ma vi fetvan tem, e din të tanë. Për botën arabe është tjetër mesele, sepse fetvaj do të ndryshoj edhe si mbas rrethanave nga një herë jo gjithë herë, dhe vendet ku jeton. Andaj në vendet ku jetojmë ne këtu në Kosovë në Evropë, unë nuk e shoh në asnjë mënyrë vajib mbulesën, stakfirullah nikabin, ferexhen. Eventualisht e çojnë botat më në mlojnë, e çojnë pak sinal të blanderi këto, që bëj ki gruaja Sheikh Abdul Qadirit, elhamdulillah për të madhët Allah, te bareke ve taala. Por me respektojmë mendimin e motrës plotësisht është, sepse kanë thonë ulemat e vjetër është. O krya e punës. Amen billah, kem besu Zotin hak. Pranim telefonatën e radhës. Alo, selamu alejkum. Aleikum selam. Keni pyetje për hoxhën? Po, a jam në mision drejt për drejt, po? Po, drejt për drejt jeni. Hoxha po ju dëgjon. Faleminderit. Unë Unë shkruan të Kuranit e di. Edhe lexoj Kur'an për shembull, po lexoj me vështirësi. Me lëshu për shembull Sadal Gamdin edhe për sjell normal. Am gjehet që lexoj edhe në Kur'an edhe am gjehet tamam hatme. Hatme duke e përcjell me audio. Allah e nderoft. Keni pyetje tjetër për hoxhën? Po do të thonë shkruan e di, normal lexoj. Tamam e qartë. Faleminderit, Allah shpëlef. Tash e merrni përgjigjen për hoxhën. Selam aleikum. Allah shpërbleft. Mirë është që vepron ty. Kjo është e mirë. E lexon Kur'anin, e ndëgjon një lexues të mirë, e përcjell edhe përsërit, sepse edhe vetëm ndëgju është hatme, po edhe me syrin se përcjell është hala më shumë sevap. Po nëse edhe thu me gojë pas tina, tashmo arrite kulmin. Sepse edhe lexon me gojë tonë, shqiptimi shkronjave ka efekt madh në sevap. Shqiptimi i shkronjave. Pastaj kjo forcon e përmirëson se lexon një herë ajetin apo fjalën e Kuranit, fjalën e ajetit lexuesi, tani ky masti e përsërit. Ja lehtëson mos me gabu. Kjo është e shkëlqyeshme dhe është hatme. Dhe është një metodë lehtëse dhe elhamdulillah për me forcu Kuranin. Motra dhe vllaznia pa pas të shku në xhami, me najt para gjësatëja pa para motra vajgjenisa me shku për ditë atë jo largë koha jo ku ta diun obligimet familjare të tjerë, ulet në internet edhe ngan.
ose rrugës të shku, ose Kurani për para, kur të përshtatat koha, edhe nga ka një gjuzë nditje, gjithë gjuzë nditje, për 30 ditë e bëjnë e hatme, apo nga gjithë gjuzë për 60 ditë e kryeni e hatme. Po që të lexoj një pyetje të cilat na kanë arritur në redaksi. Thotë, po i kërkoj halal një vëlla musliman, po më thotë nuk e kam patjetër me ta bë halal veç nëse du. Po se ka patjetër që ashtu është. E vërtetë kjo. Se ka patjetër. Sepse pse më bën zëllëm? Hajtë tregam tash ti, pse më bën zëllëm ti, çfarë të bën aty? Nëse për ta bën halal, do të thonë që in hak. Pse më hinë në hak? Pse nuk ishe i kujdesshëm as më hinë hak? Por, se po të gajle, dhe më hinë në hak, në pasuni, në moral, ku diu që ka të qovë diçka, më bënë zëllëm fizikisht, psikisht, materialisht, më bënë zëllëm, ta shpëdo më të bëha halala, që s'pëdo më të bëha. Po dhe? Ose të bëhe halal me këtë kusht, del publikisht kërë falje. Po? Ose, që në i kusht tjetër, këtë drejt, ose shim ditë kiametit. Po panë, ligjërisht neve, feja nuk na detyron me bë njerit halal. Na sugjeron, na inkurajon. O në tafa aqrabu lit taqwa, mi a fa njerëzë është ma shumë devotshmëri, takvallok. Vlerë është e punë. O vlerë. Por nëse se marrë qatë vlerë, a hinë gjëna? Jo. O kry, zdu me a falë. Sepse nëse e falin këtë dynja, në heret nuk kam drejt me lip hak mu. Ja ke falë këtu, s'kam lip atje mu. A e falë këtu, o kryja mesele. Pra tani do të pejgamberi ka me hadith, letja lip halalin njëri tjetërit në këtë dynja, para se marrë një ditë ku nuk ka dinare dirhema. Nuk ka dinare dirhema fjallën këtë dynja më nëshme josh njërin. Në thonë, falë ma burë, tepi pare. Jo, falë ma burë, ta dëfishaj paren. Jo, falë ma burë, ta tërfishaj, falë ma hakun. Falë ma kabahatin për i zetë zotit që parja. Mon është me ble një farë mënyra, me josh. E pejgamberi po të bëni këtë dynja këto, me zvete qenit njefshë me qenit dikan atje, në këtë dynja shfrëtzo. Se në ditë kiametit s'ka dinar më, s'ka dirhem, s'ka lek me dhatina, s'ki që ka jep, për pas sevapeve tua. Pra hadithit të reganë se nuk e kena obligim, kuptohet nuk e kena obligim, po të ishte obligim shton, mja fala e të ishte lyp halalin, pasari mja bu halal, s'thot, po thot mundoheni me bin një një tjetërin, sepse në heret nuk ka dinar e dirhem, pra në këtë dynja më në me dinar me dirhem me bind, me dhanë, njerit. Unë të kam bëjë zëllëm, para këtë kohë, para kësaj kohë, të kam bëjë zëllëm e vla, lypë që për dëmë për meje. Du më bëjë halal. Pra ta të gjaku, të vrasja. Ka ndodhë vrasja tash, ka ndodhë. Dhe për me poshtër më ku du me qu. S'po flasëm për krim, por po flasëm për pasojat. Falë në aborë. Dhe për bolë kësaj, tapi një thespare. Në qiplira. Ka dhe qiplira për para njerëzit. Në qiplira mërë i ka ndamërë me falë gjakën njerëzit. Në pa thëmë mënyrë figurative në thesparë, mënyrë figurative natyrisht. E që të natyrisht të dije caktuar, po me gjithat e bërë me te kalu dijen, shumën e dije caktuar, për me bindë robin, me dyfishu, me trefishu. Asmani radiallahu anhu, ka shku një një karme një shërptor të Asmani kalife, në Medin. Osmani me atë farë bosën, të bëllaf, dishka, atë farë mësafin të bëllaf, robi Osmanit, ka pasë shëptor rab, ka liru, ka nejtë se rabaj, me atë robën ati që ka ardhë, jenë ka cafit me zveti. Ata jashtë, jenë ka cafit. Kjo Osmanit, si ta prët shplakët, tong, ja që të synin dëqë. Bëhet e madhe, shëptori kalifës mëretit. I ka ra shëplak, shëptorit mësafirit, e ka që të synin dëqë. Halë dhe të kësas,
Kësas është marrë hakun, el ajnu bil ajn, syni për sy. Këta Allah ka thonë që fut dhe në Tevrat, në ka thonë neve në Koran. O këtëbna alehim fiha, dhe kemi shënuar aty në atje në Tevrat. Gjaki për gjak, nefsi për nefsi, jeta për jetë, syni për syje, veshi për veshë, kështu me radhë. O lë gjiruha qisas, dhe lëndimet në të marrë qisas. Ma hakmarrje. Pra mje vërbu synin. Qa me botash? Mje vërbu synin këtina, sepse ke vërbu e tina. Osmani tha, apo ma falë, se kam shëptorin e mirë. Tha jo, ta paguj dijen. Gjus dijesh për një sy. Për të du të një dije plot, sa myt një njëri. Një në sy, dë syt sa gjakin një njërit plot. Një në sy, sa gjysa. Unë tha përtaj për dijet plot, se s'mon ka që milioneri pasën. Dijet plot, pa sa me pagu një gjak njërë përtaj. Tha jo, po ta dëfishoj. Tha jo, po ta trefishoj. Tha jo. Nuk e du hakun tem, që ma ka dha Zotë. Nuk ja fali. E tha Aliut, Ali merre, shka këzëkotoj e synin, që ka me bane. Për me pare se kësha lanë, pra për lypje halalën, që pjeve pare sa të dënë. Andaj, ka të drejtë robi, mi thot duke bëma halal, që të hapi lek. Pejgamberi për nëse analizën shumë mirë, për thot lypni halal njëni tjetërit, qablen jetje jumun, la dinare fija o la dirhem, nuk ka dinare dirhem. Më ne dha kanë qenë atë kohën, nuk ka dinare dirhem. Por ka parë sevapet që të miktu, sevapet e tua. La ilaha illallah. E tash ka bo zëllëm këtine, ka bo atine, ka bo këti, ka bo ti, thës që palë kërkujna, pëse hunë përpijet ka dikushë kë. Hunë përpijet, tulen. Kanë më të ullë, hunë për toke që ka më të gërdit vetja. Kasha Allah ka më të gërdit vetja. Veç pytje kohë. Veç kohë është pytje. Hunë përpijet për qenë. Në që mi lyp njerëzve halal, që i ke bo zëllëm, hunë përpijet për qenë. Ti ullë, del të kosh ti ullë, hunë. La ilaha illallah, dhe të mëndu insani ma larkë të mëndu insani, jo që ka mundet, jo që ka vjen kuti, sepse vjen një ditë ku gjdo sen del në pahë në shesh. La hawla wa la quwwata illa billah, Allah në forcoft. Hoqë, kemi një të flanë që përna pretë. Selamu alaikum. Aleikum selam. Për ju e për hëgjën, të isha një pytje për hëgjën e po. Po, urnani, u lutem. Qëfar mendimi ka rreth Mulla Mustafës, Mulla Brajina, që ka thonë Hoxh Brajina? Pas mundë si një spegën. Mulla Mustafën, asë ke njëftë, asë ke njëftën e? Jo. Pa në dhe? Ne mendim që akëshë me ndu rreth. Tamam, qartë, po. Allah ndërëv, faleminderit. O nuk kam që ka jep mendim tim personal për ata që nuk kam lëzu për ta, nuk i kam nxanë gjallë, por kam dëgju. E për hoxhën e fjallën kam dëgjuar për te, po kam dëgju fjallë të mira shumë, se ka qenë për hoxhëllarëve shumë të famshëm, larg pamës, një psikolog i mirë, shumë i mirë, një njeri shumë i besueshëm, që kanë besu këtë e anë e gallakut në pjesë e madhe e lapit e. Allah e pas më shiruar, por këtë e në disa gjëra, për pyetje të këpëzita ulemave, hoxhallarëve. Ne në parim si musliman, do të respektojmë hoxhallarët. Së dyti, kur të vdesit të në përmenesh për së miri, ja përmen të mirat, këqijat, nëse kam pas, as bëhet njëri pa pas. Ja më lën dhejo, se kësha shto dhejo, po të më lën krejt, inshallah Allahu ja falë. Punja nuk qëtë ndëridi që kam e përmen kur gjo. Çështje tjetër, shumë herë hoxhallarë në kohën e të kaluara, se dhe pak më nërishë Allah, por para luftës, mos flasim kohën komuniste, kohën e mbretit, kralit, e dreqit, birit. Me qenë hoxhë mirë, i knushëm nuk ka qenë lehtë. Ku me mësu? Do të Stamboll me shku.
Po mirë para kohën e perandërisë kanë shku. E pas perandërisë Osmane, ku me mësu fenë? Me medreze tulte në Prishtinë, e cila hap vitin 81? Ku me mësu? Pra nuk kanë mujtë me mësu, s'kan pas material, libra, mungesa gjuhës. Çështje tjetër, edhe ata që kanë ditë, që ka pas të dishëm, kanë qëllu në një shoqëri komuniste të bllokuar, i është bllokuar rrethi, është përkufizuar shumë, i është ngushtuar rrethi i veprimit. Është ngushtuar rrethi. Dhe ka me të hoxha viktim e rrethet e shoqërisë. Dhe më takserat, më bela, se me ka njëri meqe, me disë budalve, e një randve, o, zotë jam. Nuk thëmë se dënim për zotit, a më sprove randë. Sepse mes të meqmeve dhe budala me kanë përfiton. Sta nuk ka të meqëm. Dhe kupton që sjellja e veprimit i nuk e në rregull. Për shkak se janë njerëz serioz, tanë të bëlla serioz. Dhe henjanë edhe janë nisë për të kesh, hingërizësh e popullë, ha pa lidhje. Just minor është ai. Dhe këqyra se s'po ke po bëlla serioz. Atë se pas na mirë, nëse shani fjalë kate, po do të shani fjalë pa lidhje. A mos e marrën njerëzit asë në veshën, sepse në të bisedu që është serioze, dhe kënë në vedine të kuptan që gabaj, bo një gjesë budal. Kur je për atë meshmeve kur je, njeri ju ka gja me qenë budal ngritet, dërsa me qenë të këndër të një meshëm, dhe me dësë budalve, të kësërat i madhër. Sigur se para të dëvaqmeve, njeri ju ka gjazbet me qenë. Pra muslimon një likë taklet në fjallorin tonë, nëse është me dëvat shumë njerës, ati i ngushtohet rrethi me bo keq. Asë për ka kërkush në fjallë, asë në biseda, asë në vepra, i ngushtohet rrethi. Edhe të hajtë, edhe në përqena më falë, mësë falë kanë të tanë qëta, se ty i bënjetë se kom pasë më falë, po veqën meta, qa bone, që vëdhe në falja. Tanë që këta në sëfer, veqën meta, qa bone, që vëdhe në sëfer. A ty bëne ka pas njete me që sëfer. Por, kur shumica qëllon të dëvatshëm, vetën ai i ngushtu rrethi, o që. Për smiri, edhe e kondërtaruna zëtë për se keqë është around. E hoxhëllarë tonë ka pas të atil të cilët kanë qenë shumë të meqëm, por së di, rrethi shoqënia, apo ndoshta edhe kanë qenë të larë pamës, por nuk kanë pas shkollë sa do të edhe, me pa mundësi. Andaj ne përmenë për se mire, hoxha fjallë, është hoxhi mirë, se kam dëgjuar. Allah e pas më shiru. Kemi telefonatën e fundit për sonte. Alo, selamu alaikum. Selamu alaikum, da është ta një pyetje për hoxhën? Po, urnoni. Unë shkoj në xhami, i kemi mësu shkronja, po tash jemi në Kur'an. Po ato në xhami lexojmë, jemi 5 motra që lexojmë secila ka një faqe, unë lexoj edhe të shtëpia kështu, po tash nuk po mëj me ditë. Mos më ka kalu në ndoj flejet, në një faqe që se kum lexu se herë, në xhami herë të shtëpia s'po jam e sigurt. A është ma mirë me anisa dhe herë në shtëpi fillimi me i lexue, a me fillu që atu ku jena me krejta të shoqet? Por me kry hat me keni fjalën, apo? Po, veç jemi të lexua ato në xhami, jemi Kur'anin të lexua krejt të ngrop, që ashtu me mësuesen edhe me ato shoqet. Tamam, po. Mirë, Allah shpëleft. Do është edhe një pyetje nëse Po, urnoni. Unë para 30 vite kom pas një lindje, nuk kom mujt me agjëruar një Ramazan atëherë. Po prej asaj lindje, unë s'm kon më shëndet asnjëherë mirë. A kisha mujt me agjëru tash, pas tash nuk jam qaq mirë, po a kisha mujt me agjëru tash, nashta në ajdimen atë qysh. E qartë. Ose a do të me agjëruar një muaj plot, apo kështu muj me ndërprimje. Allah ndëroft, hoxha kuptoj pyetjen, tash e merrni përgjigjen. Selamu alaikum. Aleikum selam wa rahmatullah. Kjo është edhe telefonata e fundit për sot. Kur'anin vazhdoje aty ku kemi jetë, Allah të forcoft, edhe merrni një letër ose një pe, Kur'anat e zakonisht e kanë një pe, e lën peni ku kemi jetë faqja, për me vazhdu të shtëpia, po nëse habit ka pak nuk ka dërt. Nuk ka dërt. Për punën e
që ke pyet Ramazanit, po para 30 viteve ose 20, 10, 40, ajo është bërç hala. E ki edhe me të i bërç në qafë tane. Për derë sa mundesh me agjeru, do të me agjeru, qoftë edhe zigzag dimnit, ka 3 ditë, 5 ditë, të në djelë, në vikend dhe qysh për 7 ditë. Mos është obligim? Ja, nuk është obligim. Nuk obligim. Ta dita fillej më zgatë, por nëse ki ymer, kur shkurtohet dita vitën arshëm, edhe ashtu i bije mu i Shabane në fund, për shamu i Shabani se agjero, mu i Shabani bije, kur e Ramazani se të eran mars Ramazani, po në marsi, e bije shkurti, po, dita shumë e shkurt, e bije fundi janarit, dhe ditë që i fundi janarit, edhe 20 ditë që i shkurtit, për afërsisht, edhe është koha fenomenal me agjeru haram. Nëse të përshtatet, nëse jo, bënë zigzag. Edhe agjeron që mu i Shaban, që është pejgamberi ka praktiku shumë Shabanin me agjeru, po të njëjtën kohë edhe të bën me njetë kazas. Amen. Hoxha nderuar, Allah shpëleft, falenderoj për këshillat tuaja të mira dhe të dobishme dhe shpresoj të shihemi në emisionin e radhës të dashur miq. Ju falenderit që na ndoqët dhe ishit me ne këtë kohë me Hoxhën e nderuar deri në emisionin e radhës. Mirëmbëjtje, selam aleikum.